Bashkia e Shkodrës vazhdon traditën me organizimin e dita e turizmit në Shkodrë. Këtë vit, partner ishte Shkolla e Mesme Profesionale Hamdi Bushati. Synimi aktivitetit të përvitshëm është prezantimi i profesionistëve të rinë dhe promovimi i tyre në tregun e punës. Këtë mesazh ka përcjellë në përshëndetjen e saj edhe kryetaria e Bashkisë së Shkodrës, zonja Voltana Ademi. Prandaj, rësia është që Bashkia e Shkodrës për herë të parë nuk ka ndodhur më përpara. Në bashkëpunim me shkollën profesionale Hamdi Bushati bën të mundur që pikrisht në këtë ditë të paraqesim atë çfarë në Shkodër prodhohet, pikrisht figurat profesionale që mund të shërbejnë tregut, por sidomos industrisë së turizmit në Shkodër. Ne do të kemi sonte rastin me pa shembuj të mirë, besoj nga mësuesit të cilët në fakt jo vetëm përmes ekspozimit, përmes ndonjëve tyne dhe produktit që ata rrinë me realizuar në shkollë, por edhe historisë punës tyne me mujtë me tregu atë që farë Shkodra ka, dhe nga në tjetër besoj që për ata që janë tëftuar nga biznesit të mund të marrin, ashtu si kurse në fakt bëjnë gjithë vit, atë jo vetëm një hurit, jo vetëm atë informacionin se që farë ndodhë në shkollë, por nga në tjetër ne presim që edhe për mësusit, edhe për bashkinë në Shkodër, të ketë një kontribut nga në tyne për me mujtë që ajo që farë ne kryojmë në Shkodër, që farë edukojmë në shkollë, të mund të bëhet gjithnjë më mirë për të përgjigjur kërkesës që biznesi ka. Përmes ekspozimit, demonstrimit, por dhe degustimit të produkteve të nxënësve në fushën e hotelerit turizmit, kulinarisë, guideve turistike dhe prodhimit të konfeksioneve, të pranishmit patën mundësi të japin vlerësimet e tyre për punën e bërë. Është e sigurt që aktivitetet e tilla motivuese për nxënësit sjellin së pari qytetarë të mirë, dhe ajo që farë ne synojmë, formimin e tyre profesional dhe prezantimin e tyre me tregun e punës. Drejtoresha e shkollës profesionale Hamdi Bushati theksoj se këto aktivitete janë mjaft motivuese për nxënësit.